Do të mund të thash sakt, kemi biznesmen sot me gjithë këto telefona, ku i kemi të tjerë? Mos abuzoni tash me një lëvizje fatile time që harrova këtu, nuk. Dhe që nuk lejohen këto. Jo, mos negativ. Jo, këtu jemi shumë të lirshëm, edhe flasim në telefon, po na mori njëri do ta hapi. Po, mund duket si në shtëpi. Po nëse do jemi në shtëpi, do kujdesemi me ato më bazikët e jetës, që është të ngrënit të fjetur, pse jo, mund të të përgjirë celular. Ashtu është, ne në shtëpinë tonë fund-fundit e mbajmë gjithkohon telefonin me vete, pse jo për të parë edhe një recetë për shkakun që shpesherin që jemi në internet. Unë ndoshta u shpreha në këtë formë, sepse unë jam nga ato natyra që telefon nuk jam shumë qef. Nuk jam shumë e lidhur me teknologjinë. Absolutisht, me teknologjinë është çështje tjetër, por si telefon, nuk kam shumë. Se ti në ske, nuk ke një vend të ke paçkat ku e mban, ku do të ullohesh, jo, ske ka kodin. Jo, unë preferoj telefonin të lihet lart në dhomën e zhveshjes edhe të bëj punën. Jo, seriozisht e kam. Kështu edhe në shtëpi, më thon nuk kam. Sa mirë në fakt se shpesh herësh edhe pak. Ndoshta edhe puna mandit është më ndryshe. Ne duhet jemi online gjithkohon sepse jemi me klient. Nëse ndoshta si jep shpërqendrime, qoftë edhe një urim që mund ta lexoj ndryshe në një moment edhe më pse ta shpërqendroj. Më mirë tjetër puna vetë. Ja, kështu për çfarë hallet jemi sot këtu? Po, çuqja më gra, fillojmë tani. Ma tregon çikti si e ke raportin me të gatuarin. Unë shijoj shumë mirë çdo gjë që gatuhet. Nga ato që se virën tavolinë nuk ha vetëm pjatat porcelan, gjithë të tjera të konsumoj. Mirë, s'mund të them se s'mbjer rada fare të gatuj. Nuk gatuan? Ja, dhe nuk është se di. Çdo herë jam mësoj shpejt, jam zënës i mirë. Si që thash, jam konsumatori mirë, kjo do të thotë që ti kupton nga shije, di se çfarë shkon me çfarë dhe mund të bësh kombinime. Po se pjesën e servirjes. Do të thënë po të kemi kritik ty në kuzhinë je e bën mirë atë. Do varet nga rruga që më jepni. Nuk kemi kur ta kalu kështu lehtë. Ato raste të ralla që mund të ndodhi që ti të jesh i përfshirë në kuzhinë, me çfarë merresh, me cilën pjesë ti asistent? Sinqerisht me larën e pjatave, nuk është se ja them shumë. Do të thënë ne kemi një raport shumë të keq me gatimin, si unë si ime shoqja duhet ta them këtë gjë. Po. Me që arritën fëmijët tanë, pa them unë. Për ne, roft jeta, jeta është kushëre ime që jeton me nejtë prej 24 vjetësh. Kur dhe roft jeta, thash... A jo jeta jote, një jetë që jopi me ne. Prej 24 vjetësh jeta jeton me ne. Në një fshije dhe një fgustot, e vetë mja vrejtja e butë që mund të kemë për të është që me ndyrën e te pronë qikë, si gjithë qamot që i kanë qjevë gjërat me ndyrë, se jeta është qame. Jeta e të gjove, bon me ndyrën, se ku do të qojmë thuaj. Me peshën një mirë, ma. Me peshën një mirë, më duket. Êshtë, e këto një italian një këshu, i holi gjinjeshtërt, a shu jam unë, i holi gjinjeshtërt. E zita nga përpunë në këtë rast. E mirë. Po ti di më mirë këto trushet të tau. Janë hilet vogla këto. Mirë, zbulojmë atëri se qëfar kemi menduar të gatuajnë për sot, për e njës nga ty mënd. E haruan. Jo, e ka të cetën të komplikuar. Atëri me që nga të donë dhe të gatuat e trana. E zbuloj. Ta shi të tjetër. Jo, për të të se e mendova, sinqerisht e mendova. Që? Kemi që në një mëndje. Që të gatuaj e trahana? Jo, po. A, okej. Se ta shi gjithë po lajde ku dihën se qarë, kur më thanë që ka zonë nare, po se, po pëse, papare së bëjë dotë, po se. Papare nuk bëjë dotë. Papare nuk bëjë dotë. Që e mendova me boj një pulë të thjesht të shpejt me patatet, për e më kubik të futë në furë, është gjë që anvisat në shpije bëjnë me shpecin shumë madhe, dhe për të rritë një balans djete, të fusim dhe ca këshu bjeshëllike, ca zarzavate të zirë. Do të ambushim? Jo, do të ambushim, ato janë të ambushim. Pjesë që në duhen në menu, do më thonë, kur vjen një moshë si e jonë atë pakta, sepse fëmijët kanë nevojt hanë nga gjitha, edhe në dyrë në pse jonë. Ndërsa moshë e jonë do të bëhet shumë e rezervuar në këtë, pra na duhet i qik më tepër të fusim zarzavatet një jetën tonë, jeta ke ne i ka futur, unë e kam marë, e kam vazuar, e kam cilë sot këtu, edhe me ca mënyra të veçanta, po arrita do t'i bëj për kaq kohë sa na jep një ju. Do t'i bëj, pa tjetër s'diskutojnë që pa tërë i vendosim.